një betejë e parë, e cila natyrisht do të vazhdohet me një seri betejash tjera. Përballë kemi një armik shumë plansh i votës, i qenjes, një dëbues si kur në njërë një histori të shqiptarve nga dheu i tyre. Ngjarja e fundit që po debatohet sot në parlament është të themi e për masave që te i kalon çdo lloj imaginate, te i kalon çdo lloj kodi ligjor, etik, moral. Këta janë vërsulur në mënyrën më të papërmbajtur ndaj pasurive publike të vendit. Edi Rama, pasi ka garantuar të gjitha kanalet e narko-eurove, tani kërkon të kthej dursin në Dubajin e tij, por njëkohësisht dhe në lavatriçën më të madhe të Europës dhe më gjërë, me 12.600 apartamente, në një trull prej 1 milion metër katror, durë si bëhet qyteti më i pabanueshëm i botës. Te i kalon në dënsi për frym çdo lagje apo qytet mbi planet, por këto janë ant që shoqërojnë këtë vjedhje të pa imagjinueshme, këtë vjedhje që nuk ndodh kur në botë, që një afer si kjo të mund të shqyrtohet, të mund të projektohet, të mund të imagjinohet. Por këtu ndodh, sepse këtu është makineria me fuqishme e vjedhjes së një populli, është makineria e Edi Ramës. Nuk ka të një të ngopur ai. Tani, lidhjet janë të kristalta me Beogradin dhe Lukashenkon e Bielorusis në përmjet vlezëve Karic. Vlezit Karic, pasi u vendosën në sankcione për bashkëpunimin e ngusht me Lukashenkon, kompanitë e tyre të regjistruara në Kipro i shitën në Emiratet e Bashkuara dhe konkretisht tek këto kompani që po merret Edi Rama me to. Vlezit Karic i kam janë aty, janë botu i ka Euroaktiv. Ato i shitën me një çmim 30 herë më të ulët se ç'kishin. Pra bëhet një formalitet, por
ata janë faktikisht përfaqësues të Aleksandër Vučić dhe të Aleksandër Lukashenkos në Dubajin e Edi Rams në portin e Durrësit. Natyrisht, aksioner më kryesor është vetë Edi Rama. Unë isha mram me gazetar dhe me të drejt gazetarët më pyetën, po ku e din tikte, që thua Edi Rama? Po shumë e thjeshtë ajo. Së mund të imaginoj kur në qofë se nuk do kisha interesa direkte të mijat, që unë të fshija të tjerë që janë. Si mund të fshe unë poblit tim, qytetarëve të mi, 60% të aksionerve? Kësë mund ndodhë kur? Kjo ndodhë vetëm kur e kesë si përmarjen tane dhe qëndron ti pasaj. Pra, Edi Rama kërkon të mbuloj me këtë rast, me këtë zhurmë, aferën e të mërshme të instë të djekësave, ku është absolutisht me çdo dokument kryetari një organizate kriminale, me çdo dokument, me firmë, fa-fa-fape, bam-bam-bam, me çdo dokument, por kjo sigurisht do marrë ndëshkim popullor. Do marrë ndëshkim popullor. Ndaj dhe përballja me këtë klan është kërkesë e mbarë qytetarëve shqiptarë. Por ne sot kemi një mbledhje rendite me një çështje themelore për aktualitetin e Partisë Demokratike, miratojmë kandidaturat e paraqitura nga bashkitë në përputhje me statutin, nga bashkitë e vendit. Komisioni i operacioneve zgjedhore më ka informuar mua se gjerë tani janë mbi 200 e sa personalitete politike të shoqërisë civile e të tjerë të cilët kanë aplikuar Alban Hajde, kanë aplikuar për të kandiduar për kryetar, për qytetar të parë, ja, statistika. Për qytetar të parë të bashkive tona. Unë kam një falënderim për secilin prej tyre. Këto janë personalitetet shquara të partisë, të jetës publike të vendit, individ me CV suksesi, dhe se cili prej tyre me kandidimin, me besimin që ka shprehur, dëshmon vullnetin për të qenë një misionar i rikthimit të pluralizmit politik dhe një shërbëtor i qytetarëve tek të cilët paraqitet për vot besim gratë parë të partizë dhe simpatizantë dhe me vonë të qytetarëve të qytetit. Gjykoj se meritojnë vlerësim, falënderim, sikundër duhet theksoj këtu se primaret kanë gjallë një interes të madh tek qytetarët dhe një vlerësim shumë pozitiv. Kur kujton këtë proces kaq transparent në çdo hap të tij, në çdo vendim, dhe kujton procesin tjetër si në shpellë në mafjes, që smer kush vesh
sepse vendos mafia për kandidatët, ne besoj se arritëm të tregojmë, të dëshmojmë diferencën që na takonte, të dëshmojmë që ne jemi dhe do jemi të përgjegjshëm para qytetarëve shqiptar, të përgjegjshëm para demokratëve dhe transparent para shoqërisë shqiptare, të vendosur të respektojmë plotësisht vullnetin e lirë të antarëve, të simpatizantëve të Partisë Demokratike në primare dhe pastaj me qytetarët. Edhe njëherë shumë faleminderit për të gjithë ata që ndëruan, kanë ndëruar. Zonja Vokshi mund të bëjë një pa, nuk ka nevojë të lexojnë gjitha këto se do i bëhen, do i jepen mediave, por një nëse ke ndonjë shumim shumë më. Para se të kalojmë pastaj shqyrtimin i cili është një shqyrtim, ja u them këtu, në tërësi formal përveç në një rasti të caktuar, s'mund të them, por është i panevojshëm prania e mediave, se është një mbledhje strikt pune, por rezultatet e saj do bëhen të njohura sa po të përfundojë mbledhja. Atëherë, bazuar në vendimin e kryesisë të Këshillit Kombëtar numër 38 dhe udhëzimeve të KOKO-s numër 11, 12, 13, janë pranuar vetë kandidimet, por ka pasur shumë propozime në të gjitha degët e Partisë Demokratike. Afati është përmbyllur në datë 12 nëntor për të gjitha kandidaturat. Ka mbi 200 kandidatura, sikurse e përmendët dhe ju. Janë rreth 30 zonja që kanë kandiduar, pra praktikisht ka pasur interes në çdo deg të Shqipërisë, të Partisë Demokratike, për shkak të fluksit të lartë, të volumit të lartë të dosjeve që janë depozituar, pra ka pasur propozime nga degët, po jo të gjitha propozimet kanë ardhur, sepse një pjesë për tyre nuk e kam pranuar kandidimin, pra këtu kemi marë parasysh ato që kanë dorëzuar zyrtarisht dokumentacionin si pas uzimeve 11, 12 dhe 13, qoftë në degët e Partisë Demokratike apo në selin e Partisë Demokratike. Ka volum të lartë, ndaj neve sot kemi vetëm 26 degë që do mund t'i shqyrtojmë emrat, duke shpresuar që mbledhja e ardhshme e kryesisë të vijoj nesër, mundësisht nëse është e mundur nesër, për ta përmbyllur sa më parë procesin e shpalljes së kandidaturave. Atëherë, mediave ju falënderoj për praninë dhe ne po vazhdojmë me miratimin e aplikimeve të atyre që kanë aplikuar